تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أجل لفدي أتكون بتم الله أتى لفدرهم ذي شبريهم لفدي بريتيكركم ديم ذي بريتيكركم فاليا كركم برويتي تك الله هنگا كيشي أفيت السون دنگا بيبراتونا تكشيا كيلزن الله نكاكوش تي دبيون ذكا دبيون الله نكاكوش تي ولزن Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti, salavatet dhe selamet e shumë të atë Allahut qofshin për ta, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Në Zoti ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë posa asaj që na ke mësuar ti, në të vërtetë ti je i gjithdituri, i urti. O Allah, në e bëjtë dobishme atë që në kemësuar, në e mësoj atë që në bëndë dobi dhe në e shto diturin. Mëtej, vazhdojmë me takimin numër 13 prej takimeve të Ramazanit, erërat këndshme të udhëzimit dhe imanit nga mësimet e Kuranit, ku bëhet fjalë për ajetet nga fillimi surës El-Hijr deri në fund të surës En-Nahl. Këto ajete ka përkujtime madhështore dhe urtësit shumëta, ajeten cilat ka mësime, këshilla, porosi për dhe kuptim për atë që Allahu do t'i bëj mirë, do më thonë do t'i sjell mirësi, i kupton këto ajete dhe punon me to. Në këto ajete përmendet shumë herë shqetësimi të cilën e kanë përjetuar pejgamberët e Allahut prej popujve të tyre, pengesat dhe sulmet që i kanë përjetuar prej popujve të tyre, dhe si kanë duru, si kanë qenë të durueshëm dhe të paluhatshëm në rrugën e thirrjes për tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Në surën El-Hijr përmendet se si e kanë shqetësuar dhe si popull, të më thënë popujt, si kanë shqetësuar pejgamberët e tyre, dhe në veçanti, si ka shqetësu populli Muhammedin sallallahu aleyhi wa sellem, të cilin kanë thënë mushrik, të më thënë e kanë akuzu me akuzat ndryshme, dhe ka përmendur Allahun ajetin 6, fjallën e tyre, thëtë Allahu, wa kalu, ja e juhelladhi nuzzile aleyhi dhikru, inneke le me gjnun. Pra kanë thënë, o ti të cilit të zbritur Kurani, dhikrit, më thënë Kurani, ti me dëvërtet je i qmendur. Pra kjo ka qenë fjala e popullit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ja kanë drejtu ati. Dhe kjo fjali e fliqt, të më thënë, me përforcimet shumëta, në gjuhën arabe, inne, është për përforcim, pastaj kjo lami le me gjnun, dhe më thënë, tregon përforcimet shumëta, i kanë thënë që me të vërtet ti pa dyshim je i qmendur. Dhe janë talur me pejgambert, mirë po, Allahu subhanahu wa ta'ala e kanë ngushëllu pejgamberin e ti, edhe e ka urdhruar për durim. I ka thënë, wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastehzi'un. Dhe më thënë, se cili i dërguar që ka ardhë, populli ti janë talur me ta, e kanë nënçmu, e kanë sulmu, kanë shpifur për të, dhe pejgambert kanë duruar, alejhimus salatu wassalam, kanë duru për ta çunë vend porosinë e Allahut, për t'i thirrë popullin në sinqeritet, për t'i thirrë njerëzit, të më thanë, në adhurim ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, në tauhid, dhe me të vërtet, kemi shembull të mrekullueshëm të këta pejgamber dhe të pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Prandaj besimtari nuk duhet të ndjehet i
vetmuar, nuk duhet ndjehet i në siklet, nuk duhet të ndjej dhimbje edhe dorëzim ose dobësim, por të vazhdoj në rrugën e Allahut, të thrase për tek Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe t'i ketë shembul zëherë për nga mërë të Allahut. Pra, është për interesant, dhe thotë se ne nuk kemi ndo një lidhje gjaku me këta për nga mërë, nuk i kemi preardhjen e njajt ose nuk kemi lidhje familjare, mirë po, e shohim se nëse është rruga e njajt me ta, edhe sprovat janë të ngjashme, dhe më thëmë prej lojt njajt, jo për intensitetin, sepse askush nuk mund barte atë që e kanë bartur për nga mërë të Allahut, mirë po sprovat janë të lojt njajt, edhe sulmet janë të lojt njajt. Prandaj, Allahu e ka urdhru për nga mërin sallallahu aleyhi vësallem, dhe kështu është i urdhruar edhe umeti i ti, ka thënë, fasbir kema sabara ulul azmi min e rusul, pra duro si që kanë duruar ulul azm prej për nga mërve, për nga mërët më të përzgjedhur, që kanë pas më shumë sprova. Dhe ka thonë për nga mërë i sallallahu aleyhi vësallem, pra për para asaj përfundimi a jetit, pra fasbir kema sabara ulul azmi min e rusuli, wala të sta'gjil lehum. Pra duro si që kanë duru ulul azm prej për nga mërve, dhe mos u nxito për ta, mos u nxito që me njëherë ta pranojnë të vërtetën, ose mos nxito gjithashtu që ta kërkosh dënimin për ta. Por, duro, vazhdo në thirje, si që kanë duru ulul azm, prej tyre është Nuhi, alehi salatu vë selam, ka duru 950 vjetë dhe ka thirur, ka vazhdu në thirje, nuk është dorzu, as nuk është dopsu, as nuk është ankuar për atë që ka caktu Allah subhanahu wa ta'ala. Prandaj, ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi wa sallem, njerëzit me sprovat më të rënda janë për nga mërtë. Pastaj, ata që janë më të ngjashëm me për nga mërtë. Sa më shumë që i njetë rrugës të për nga merit në thirje, në ibadet, në moral, e kështu me radhë, aqë më shumë të tjene dhe sprovat prej lojt të sprovave të për nga mërve. Prandaj, duhet të mësojmë Kuranin, të mësojmë sunetin, të thrasim për tek Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe të adim se është ligji Allahut në natyrë, i pandryshueshëm, që ai që thret për tek Allahu, do të sprovohet dhe do të shqetsohet. Prandaj, duhet këtë durim, se shumë për njerëzve dorzohen, edhe me njëherë lakojnë, pra kur përballen me sprovat, si që ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi men ya'budu Allah ala harf. Pra ka disa njerëz që e adhurojnë Allahun si në buz ose në cep të kufirit. Edhe nëse i vjen atij një emir, qetësohet. Edhe në rregull, mund të thotë të thrase për tauhid e kështu me radh kur është të gjamir. Por kur i vjen një e keqe, atëherë thotë inqalaba ala aqibaihi, kthehet më njëherë. Pra ande nga ka ardhur, me njëre le rrugën edhe lakon, edhe kështu e humb dunjan dhe ahiretin. Dhe kjo është me të vërtet el khusran ul mubin, të më thënë humbja e vërtet. Me të vërtet kjo është humbje, që ta humb njeriu ahiretin. Por e humb edhe dunjan, të më thënë e humb familjen, e humb veten e vetë, duke u largu prej rrugës Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe disfata, ose disfatizmi, nuk është cilësi që i takon besimtarit. Nuk duhet jetë i dorzuar, i dobët, i fshehur, edhe me sprovat e para të filloj ankesa edhe bërtitja. Më thënë, pra të shfaqet disfat, nuk i takon, nuk i ka hije besimtarit, që thret për tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Për kundrazi, ai besimtar që e madhron Allahun si takon madhrisë Allahut, dhe ai besimtar që ja di vlerën thirrjes për tek Allahu, duhet të jetë i vendosur, edhe mos dorëzohet edhe në sprova edhe në kundërshtime, do të thonë nuk i ka hije që të jetë do të thonë i humbur edhe i dobët.
Në surën An-Nahl, Allahu ka përmend dhuntit shumëta. Ma dje i thonë kësaj sure, surja dhuntive. Të më thënë këtu përmenden nimetet shumëta. Prej krijesave që i ka kriju Allahu për shërbim ndaj njerëzit, prej dhuntive të llojshme të Allahut, dhe në këtë sure ka thënë Allahu, wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha, pra nëse mundoheni t'i numroni dhuntit e Allahut nuk mund t'i përfshini, inna Allahe le ghafurur rahim, pra Allahu është falës dhe mëshirues. Pra kjo sure është përplot me dhuntit shumëta, që përmenden prej dhuntive më të lojlojshme, dhe dhuntia e parë që ka përmendur Allahu këtu, është dhuntia e tauhidit. Ka thënë, pra fillon surja, eta emrullahi, felat e stagjilu. Pra ka ardhë urdhri Allahut për ditën e gjykimit, ai është imbaruar. Pra mos e nxitoni. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allahu është i madhruar dhe i pastër nga ato që janë veshin për shirk, që cilve u bëjnë shirk, që i barazojnë me Allahun. Allahu është i lartësuar dhe i pastër nga ortakët. Nuk ka ortak dhe nuk ka rival. Dhe fillon në ajetin e dytë, do më thënë fillon me renditjen e dhuntive të shumta. Dhe dhuntia e parë është yunazzilu al-mala'ikata bir-ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Allahu i zbret malaiket dhe zbret shpirtin Xhibrilin alayhi salatu wassalam me urdhrat e tij, ja zbret kujt të doj prej robërve të tij. Dhe është, do të thon, kjo është prej dhuntive të Allahut që ata ti thrasin njerëzit, thot an-anziru, pra paralemroni ose thirni, ennehu la ilaha illa ana fattequn, pra se nuk ka të avuruar të drejt përveç meje, pra vetëm mua të më friksoheni. Kjo është dhuntia më e madhe, që Allahu dërgon shpallje dhe dërgon i zbret me laiket, i dërgon pejgambert, i zbret librat që ti thrasin njerëzit për në tauhid, se nuk ka të avuruar të drejt përveç Allahut dhe se vetëm ati duhet ti kemi frikë dhe ti ruhemi. Pastaj përmenden dhuntit tjera. Khalaqas samawati wal arda bil haq, dhe më thënë ai ka krijuar qiejt dhe tokën me të vërtetën. Pastaj vazhdon khalaqal insana min nutfa fa idha huwa khasimun mubin, e ka krijuar njeriu për një pike, pastaj ai bëhet debatues. Wal an'ama khalaqaha, Allahu ka krijuar bagtit, pra kafshët i ka krijuar për ju, lakum fiha rid, lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Do të thonë aty keni ngrohje dhe keni dobi të shumta dhe prej tyre ushqeheni. Pastaj ka krijuar wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Do të thonë ato gjeni bukuri dhe stoli kur udhtoni me to, kur i ndalni, do të thonë kur i qetësoni ato e kështu me radhë. Dhe vazhdon kjo sure me renditjen e dhuntive të shumta, pra thamë se dhuntia e parë dhe më e rëndësishme është zbritja e shpalljes për thirrje për në tauhid. Dhe thot Allahu wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha, pra nëse mundoheni t'i numroni dhuntitë e Allahut nuk mund të arrini t'i numroni. Dhe këtë sure e ka përfundu Allahu me urdhër për thirrje, gjithashtu. Në ajetin 125, thot, Ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti wal mau'izati al hasana, wa jadilhum billati hiya ahsan. Pra thirr në rrugën e Zotit tënd me urtësi dhe me këshilla të bukura. Dhe polemizo me ta me mënyrën që është më e mira ose më e bukura. Do të kjo është menhexhi i thirrjes për tek Allahu. Pra zbukurim i thirrjes, zbukurim i të vërtetës, sepse ta dim që e vërteta është e rëndë për njerëzit, dhe e vërteta është e hidhur për ata që nuk e kanë kuptu të vërtetën. Dhe atë duhet ta bëjmë të ëmbël, derisa ta shijojnë ëmbëlsinë e vërtetë
të fejsë Allahut. Sepse imani ka mbëlsi që kush e shion, dhe më thanë, nuk ka mundësi asnjëherë ti largohet. Mirë po, në fillim, thirrja për në këtë iman dhe për këtë vërtet, ka vështirësi, ka rënd, dhe më thanë, është e rënd për njerëzit dhe shejtani i mashtron për ti larguar. Prandaj, Allahu ka thanë, ud'u ila sebili rabbike bil hikme, dhe më thanë, thirr në rrugën e Zotit tëndë me urtësi, do thot me mençuri, duke fol fjalë të mençura, duke e tregu mirësinë e Islamit, duke tregu mirësinë e udhëzimit. Wal mau'izatil hasana, dhe me këshilla të mira, të bukura. Do të thon këshilla që i këshilluari e se bukurinë e tyre, edhe e se se je dashamir ndaj ti, se ado të mirën, se do shpëtimin e ti. Dhe wa jadilhum billati hiya ahsan, dhe polemizo me ta. Nëse është e domosdoshme polemizohet, atëherë polemizimi të jetë në mënyrën më të bukurën, më të mirën që është e mundshme. Pra debati dhe polemika të jenë në mënyrën më të bukur që të shfaqet e vërteta. Megjithse gjatë polemikës do të përballesh me sharje, me ofendime, me nënçmim, me tallje, do më thënë këto i bajnë, mirë po besimtari dhe thirësi për në rrugën e Allahut, nuk guxon të përdor këto nivellet ulta. Duhet të jetë larkë prej këtyre, prej sharjes, ofendimit, prej nënçmimit të kundërshtarit, ose prej talljes, me qëllim që ajta pranoj të vërtetën. Sepse aj që përfiton nga ky debat i bukur, është vetëm aj i thiruri, aj përfiton për vetën e ti. Dhe thirësi duhet tjetë që ja do të mirën dhe do shpëtimin e ti. Tjetë me metodologjit menqur, hikme, dhe këtë metodologji e mëson nga libri Allahut dhe suneti për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka urtësi përveç se urtësia që nxirret prej Kuranit dhe sunetit. Dhe thirret me metodologjit bukur, me butësi. Kjo është rruga e suksesit për në dawa, nuk për thirje. Nuk ka rrugë tjetër që sjellë sukses. Vrazësia, mendemadhësia, nënçmimi i kundërshtarit, këto nuk janë prej metodave me cilat kanë thirë pejgambert. Asnjëherë. Do thotë pejgambert, çdo herë kanë kthy, janë përgjigj me mënyrën më të mirë. Shikoj si kanë thonë populli Nuhit, si kanë thënë Nuhit alayhi salatu wassalam, thot Allahu, qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi, pra ata mosbesimtarët, paria e mosbesimtarëve prej popullit të tij, të Nuhit alayhi salam, than inna lanaraka fi safaha. Do të thonë shohim ty se je nuk kupton, torallak, je budall. Do të thonë nuk merr vesh ti. Wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin, edhe mendojmë se je gënjeshtar. Pra ky ka qenë debati i mosbesimtarve prej popullit të ti. Kurse Nuhi a.s. si është këthi, kale ja kaumi lejse bi se fahetun, walakin ni rasulum min rabbil alemin. Ka thënë o popullim, nuk kam unë budalalëk, por jam i dërguar prej Zotit të botës, prej Zotit krijesave. Thëti është përgjigjur i gjur me këtë mençuri, me urtësi të plotë. Dëmë thënë, i ka thënë, unë jam i dërguar prej Zotit të krijesave. Ata i thonë budal, i çmendur, nuk merë vesh, nuk ja këthen me të njajten. Nuk i thotë, ju i një budal, ju nuk mirë një vesh. Kjo nuk është metod e thirjes, dëmë thënë, nuk është metod e pejgamberve në thirje. Pra që ti kthehet ignoranca, ignorantit, pra nuk i kthehet njësoj me ignorancë. Allahu ka thënë, idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, pra kur ju drejtohen atyre ignorantët, ju thonë selam, paqe, fjalë të mira, dhe kur kanë dëgju pejgambert, sharje, ofendime, nënçmime, përqeshje, tallje, nuk ja kanë kthyer me të njëjtën. Nëse kanë pa dobi që të flitet aty, kanë folë me urtësi, me mençuri dhe me sjellje të mirë. Nëse s'kan pa dobi, vetëm janë largu prej tyre. Shikoni,
Do më thënë, historinë e se cilit pejgamberi, shikoni debatin e Ibrahimit a.s. me Nemrudin, debatin e Musajt a.s. me Faraonin, debatin e të gjithë pejgamberve, Nuhi, Hud, Salih, gjithë që përmendin me popujt e tyre, do më thënë, kanë qenë në këtë mënyrë. Nuk e kanë kthy të keqen me të keqe. Nuk e kanë kthy në nënçmimin me nënçmim. Pra, vetëm e ka mohu atë shpifje, ka thënë popullimu, nuk jam unë i çmendur, por jam i dërguar prej Zotit botës, edhe u ka dhënë këshillat që janë në vazhdim. Pra, kjo është rruga e thirrjes, dhe kjo kur bëhet fjalë për mosbesimtarët, ose për kundërshtarët, pra që t'u tregohet e vërteta me argumente, me urtësi dhe me nçuri, dhe me drejtësi. Pra dituria dhe drejtësia janë ato që sjellin mirësinë. Me dituri, do të thonë me argumente të qarta, dhe me drejtësi, duke fol për atë që është e dobishme, dhe jo duke hyrë në ignorancë, në sharje, ofendime, kush të fitoj. Do të thonë kjo kur bëhet fjalë edhe për mosbesimtarët, edhe për bidatxhit, edhe për kundërshtarët e ndryshëm, edhe për mëkatarët, e si duhet tjetë gjendja kur bëhet fjalë për vllahun tëndë që është bashkë me ty në rrugën e Kuranit dhe Sunetit, në pasimin e selefëve të devotshëm. Pra nëse gabon, kuptohet se duhet tjetë këshilla vllazërore, duke ja dashur të mirën. Këtu, dhe thëtë ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, la ju'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Pra nuk është besimtar dikush prej jush, nëse nuk ja do vllajt vet atë mirë që e do për veten e vet. Pra kur e shef vllajin tan gabim, duhet ta drejtosh. Kur e shef që është shtrembru, duhet ta drejtosh. Nëse është i papastër, do të thënë ta pastrosh. Kjo është vllazëria. Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, el mu'minu mir'atul mu'min. Do të thënë besimtari është pasqyra e besimtarit, që ja tregon të mirat dhe të këqijat, që në mënyrë që të gjithë të përmirësohen. Pra qëllimi është përmirësimi dhe rregullimi në fenë e Allahut. Pastaj këtu Sheikh Rebia hafidhahullahu wa ra'ahu, Allahu e ruajt dhe ja zgjat jetën në shërbim të Kuranit dhe Sunetit, në shërbim të Islamit dhe muslimanëve. Thotë dua që të përmbahemi të një ajet, ndalemi, më thënë, për ta komentuar një ajet, që është prej ajeteve gjithë përfshirëse. Më thënë, disa ajete ka që i tregojnë detajet, disa ajete ka që japin udhëzimet përgjithshme, që e përfshin gjithë fenë. Dhe ky është ajeti ku thotë Allahu i lartësuar, inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Pra Allahu urdhron për drejtësi, bamirësi dhe dhënje ose mirësi, do të thonë ndaj të afërmve. I ndalon turpet, punët e këqija dhe armiqësinë ose sulmin. Allahu ju këshillon që ju të përkujtoheni, Kjo është ajet madhështor dhe kjo ajet ka qenë shkak për udhëzimin e disa prej kokave të kufrit. Prej kryesorëve, do të thonë kur e kanë dëgjuar këtë ajet, e kanë pranuar Islamin. Siç është Ekthem ibn Saifi, e ka dëgjuar këtë ajet dhe ka thonë inni qad arahu ya'muru bimakarim al-akhlaq. Do të thonë tash e kuptoj se ky urdhron për moralet më të larta dhe ndalon prej moraleve të ulta. Dhe i ka thonë popullit vet, fekunu fi hadhe l'emri ruusen, wala tekunu fihi adnaben. Pra bëhuni në Islam koka dhe mos u bëni bishta. Dhe thot, pra shikoni e ka dëgju një ajet Kuranit edhe ka kuptu se kjo është hak i pastër, që urdhron për më të mirën edhe ndalon për i të këshijave. Pra ndaj ka thonë popullit vet, nxitoni, bëhuni ju të partë që se e ka kuptu që kjo fe do të ngadhnjej edhe do të përhapet. Mos u bëni të fundit, mos u bëni si bishtë, se herdo kurdo do të apranoni këtë fe,
mirë po bëni koka, udhëheqës në udhëzim. Pra udhëheqës në udhëzim. Përndryshe, ta kuptojmë se njeriu është më mirë të jetë bisht në udhëzim sesa të jetë kokë në devijim. Por besimtari që ja do të mirën vetë që ka mendje, që kupton, duhet të mundohet të bëhet kokë i udhëzimit. Të jetë i pari në udhëzim, të nxitoj për ta ndihmu udhëzimin dhe të jetë prej pararendësve që është, të më thënë, ku merë shpërblime edhe shumë më të mëdha. Gjithashtu, për shkak të këtij ajeti ka pranu islamin, dëmë thënë është udhëzuar edhe Uthman ibn Mad'un, radhiallahu anhu, si që të transmeton Abdullah ibn Abbas, radhiallahu anhu ma, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë Uthman ibn Mad'unit, pra është tjetër prej sahabeve, mos e ngatroni me Uthman ibn Affan, radhiallahu anhu, i ka thënë ka thonë Uthman ibn Madhun, i ka thonë dikush, do të thotë, Uthman ibn Madhunit, erdhi para pak kohë, erdhi i dërguar i Allahut, kurse ti ishe ulur, ai ka thonë i dërguar i Allahut, i ka thonë po, dhe i ka thonë, çka tha, të më thënë me që është ky i dërguar i Allahut, çfarë fjale na solli, pra, kur thuhet i dërguar i Allahut, nuk është fjale vogël, pra na tregon se çfarë tha, dhe i ka thënë, na e tha, do të thonë këta jetë, inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita i dhil kurba, pra Allahu urdhron për drejtësi, bamirësi dhe dhënje të ndihmave për të afërmit, wa yanha anil fahsha i wal munkeri wal baghi, ndalon prej turpeve, të këqijave dhe armiqësisë, ja'idhukum la'allakum tadhakkarun, do të thonë ju këshillon që të përkujtoni. Ather ka thonë thot Uthman ibn Mad'un, në atë moment më hyri imani në zemër. Dhe prej atij momenti, do të thonë mu vendos në zemër dashuria ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra për këtë shkak ka hyrë Islam kur e ka dëgjuar, do thot këtë ajet me këto urdhra madhështore, që do më thonë se këta njerës kanë kuptu mirë, kanë kuptuar thellësisht, i kanë kuptu fjallët, dhe kanë marë do më thonë njën se qëfar kuptimi kanë këto fjallët shkurta, që kanë përmbledhin kuptime madhështore. Dhe në atë konë, Arabët, do më thonë, i kanë dhonë peshë shumë të madhe moralit, shumë e kanë vlerësu moralin e lartë. I kanë dhënë peshë shumë të madhe sinqeritetit, do më thënë që është e kundërta e gënjeshtrës, trimërisë, bujarisë, lidhjes, do më thënë mbajtjes lidhjeve familjare, sjellja e mirë me fëmijët, këto ose moralet ngjashme, do më thënë kanë pas peshë shumë të madhe të arabët. Dhe, do më thënë, akoma ka qenë të ata e mbetur, ka pas mbetje të prej të mirave të fesë Ibrahimit alayhi salatu vesselam. Thënë, kuptohet ata kanë qenë në fejnë e Ibrahimit alayhi salatu vesselam, po më vonë kanë deviju dhe kanë kalu në shirk. Dhe i kanë shtu bidatet, devijimet në fe, por diçka kanë mbet prej fesë Ibrahimit alayhi salatu vesselam. Dhe ata janë krenu se janë fejnë e Ibrahimit alayhi salatu vesselam. Dhe prandaj e kanë vlerësu shumë lartë moralin dhe e kanë urryer shumë nivelin e ult të moralit, si që janë gënjeshtra, tradhtia, mashtrimi, më thënë këto kanë qenë shumë të urryera të arabë. Dhe nëse kanë vrejt diska të tilë, atëherë janë largu prej ati njeriu dhe nuk kanë prit mirësi prej ti. Do më thënë Kurani ka sjell moralet më të larta. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë innema bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Pra jam i dërguar që ti plotësoj moralet më të bukura ose më fisnike. Dhe ka ndalu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me shpallje prej Allahut edhe në Kur'an gjithashtu, Allahu ka zbrit ndalesa prej moraleve të ulta. I ka ndalu
në mënyrën më tërëp. Dhe kjo është libri Allahut, fjale Allahut që ja ka zbrit për nga merit sallallahu aleyhi wasallem, për cilin ka thonë, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, do të thonë nuk i afrohet e pavërteta Kuranit, nuk ka gënjeshtra në Kuran, as nuk i vjen prej përpara, as pas Kuranit nuk mund t'i afrohet e pavërteta. Ai është shpallje e zbritur nga i urti i lavdishmi, që është, do të thonë dy emra, Hakim dhe Hamid, do të thotë i urti ose gjykatësi, ligjvënësi, dhe Hamid, që do me thonë, i lavdishmi, Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam, e ka lëvdu Allahu me fjalet, wa inneke la'ala khuluqin adhim, pra tije në një nivel të lartë të moralit, në moral madhështor. Edhe kështu, gjithë pejgamberët kanë qenë me moral të lartë, dhe Aisha radhiyallahu anha është pyetur për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për moralin e tij, çfarë morali ka pas? Ka thënë kana khuluquhu al-Qur'an. Do të thonë morali i tij ishte Kurani. Çka ka në Kur'an? Ishte moral dhe sjellja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj do thotë ky ajet është ajet që i përmbledh moralet më të larta dhe që ndalon prej moraleve të ulta. Inna Allahe ya'muru bil adl, pra Allahu urdhron për drejtësi. Dhe drejtësia përfshin çdo mirësi në gjithë fenë. Pra drejtësia, njeriu duhet ta kuptojmë bazat e moralit, do të thënë janë që njeriu të jetë me moral të mirë ndaj Allahut subhanahu wa taala, do të thënë morali i robit ndaj krijuesit të tij, dhe të jetë morali i robit ndaj vetes së tij i lartë, dhe morali i robit ndaj robërve të tjerë të Allahut. Do të thonë gjitha këto nivele duhet ta kuptojmë se secilën çështje prej moralit që e përmendim vlen, do të thonë, në këto tri baza. Drejtësia në radhë të parë është të jetë njeriu i drejtë ndaj Zotit të tij subhanahu wa taala. Dhe drejtësia e robit ndaj Allahut është që ta adhurojë Allahun dhe mos i shoqërojë atij në adhurim asgjë. Kjo është urdhri dhe kjo është e drejta, kjo është e vërteta, pra që robi të adhuroj Allahun me të uhid të pastër, dhe mos i shoqëroj në adhurim asgjë. Ti përmbush obligimet që i kanë ndaj Allahut, subhanahu wa ta'ala, tjerat, më thënë namazi, zekati, agjerimi, haxhi, dhe çdo obligim tjetër që ja ka bërë Allahu, dhe të kjo është prej drejtësisë të ti. Prandaj Allahu urdhron për drejtësi. Kurse shirku është padrejtësia më e madhe. Inne shirke le dhulmun adhim. Të më thënë, shirku është padrejtësia më e madhe. Sepse vendoset diçka, të më thënë, vendin më të gabuar. Pra adhurimi, ti drejtohet dikuj tjetër përveç krijuesit, subhanu wa ta'ala, është vendosë në vendin krejtësisht gabuar, dhe kjo është padrejtësia më e madhe. Kurse drejtësia është që njeriu të adhurojë Allahun me tauhid. Gjithashtu mëkatet, shkelja e urdhrave, mëkatet janë mosbërje e urdhrave dhe bërje e ndalesave. Do të thënë të dy llojet janë mëkate. Moskryerja e obligimeve ose rënja në harame, ndalesa janë prej mëkateve. Dhe ato janë padrejtësi. Edhe ato janë padrejtësi dhe sidomos padrejtësi ndaj vetes. Do thotë prandaj Allahu ka urdhëruar për drejtësi, siç thamë drejtësi ndaj Allahut dhe drejtësi ndaj vetes. Pse është njeriu i pa drejt ndaj vetes kur bën mëkate, sepse e ngarkon veten me diçka që nuk do të mund ta mbarte ditën e gjykimit. Kjo është, do të thonë që i ka bërë pa drejtësi vetes tij. Do të thonë se në ditën e gjykimit, atëherë do ta shohë se çfarë dëmi dhe çfarë pa drejtësi i ka bërë vetes. Dhe këtë pa drejtësi vetëm ai do ta heqë, do të thonë të keqen e kësaj padrejtësie do ta shijoj vetëm ai dhe askush tjetër. Dhe gjithashtu, prej drejtësisë që ka urdhëruar Allahu, është edhe drejtësia ndaj robërve të Allahut. Nëse dikush ka pushtet ose përgjegjësi ose autoritet ndaj dikujt, do të thënë ka obligim të jetë i drejtë në sjelljen e tij, i drejtë ndaj familjes së tij, i drejtë ndaj shokëve, i drejtë ndaj fëmijëve,
ndaj se cilit prej krijet, ma dhe Allah na ka urdhru për drejtësi edhe ndaj kafshve, edhe bëmirësi edhe ndaj kafshve, mos flasim për njerëzit dhe mos flasim për besimtartë, mos flasim për ata që janë edhe më të afërt në familje ose në fëqinësi, e kështu me radhë. Dhe pushtetari, nëse Allahu i ka dhënë pushtet mbi muslimant, e ka obligim që tjeti drejt, duke zbatu ligjin e Allahut. Kjo është drejtësia e vetme. Largimi për ligjit Allahut është pa drejtësi. Zbatimi i plot i shëriatit është drejtësi e plot. Dhe ai njeri që të cilit Allahu i ka dhuru pushtet ndaj muslimanve, dhe është i drejt duke zbatu ligjin e Allahut ndaj tyre, do tjetë prej 7 grupeve të cilët do tjenë në hijen e Allahut, kur nuk ka hije tjetër përveç hijes së ti. Dhe në qofë se i trafton muslimant, nuk silet drejt me ta, atëherë nuk do tjetë bashk me ta në gjennet. Prandaj duhet tjetë i sinqert për veten e vetë, i drejt ndaj vetës vetë, dhe ta zbatoj drejtësin ndaj robërve të Allahut të lartësuar. Kur themi udhëheqës, ose e ka kuptimin e pushtetarit, ai që e ka pushtetin mbi një vend, pushtetin e plot, edhe e ka kuptimin edhe se cili që ka pushtet të pjesëm, më thënë që është dhënë diçka, për shembull gjykata, ose policia, ose prisit e institucioneve ndryshme, kështu me radhë. Gjithashtu edhe dietarët dhe hoxhallart janë në këtë rang të llojeve të udhëheqësve të pushtetarëve, do të thonë kanë pushtet fetar, prandaj kanë obligim që të jenë të drejtë në transmetimin e sakt të fesë së Allahut. Mos bëjnë shtrembrime në fenë Allahut dhe mos i përgjigjen njerëzve me diçka që i dëmtojnë. Do të thonë të jenë të drejtë ndaj njerëzve, t'u japin të drejtën dhe të vërtetën dhe të këshillojnë për të mirën, dhe jo t'u japin përgjigje dhe fetva që i dëmtojnë ata në dunja dhe në ahiret. Gjithashtu, Allahu ka urdhru për drejtësi në dëshmi, në qofse merët dikush për dëshmitar, ose dëshmon për vllajën e vetë diçka, duhet ta ketë parasysh, se është i obliguar, dhe më thanë, ta bëj të drejtën. Pra nëse fletë për dikan që ka thonë dhe një fjalë, ose ka bërë dhe një vejpër, ose nuk e ka bërë, të më thënë, duhet tjetë me drejtësi të plot, edhe me realitet të plot. Allahu ka thënë, ja e juhelledhine amenu, kunu kawamine bil kist, të më thënë, ju që keni besuar. Pra, kur thuet e ju që keni besuar, të më thënë, sa e që thuet është prej cilësive të imanit. Bëhuni zbatues të drejtësis, kawamine bil kist, shuheda e lillah, dhe dëshmitar për hirtë Allahut, ta bëni dëshmin, duke e pas parasysh mbi këqyrjen e Allahut subhanahu wa taala dhe frikën ndaj Allahut, jo frikën ndaj dikujt tjetër. Pra dëshmia të thuhet, fjala, drejtësia të thuhet vetëm për ta kënaqur Allahun, jo për ta kënaqur dikën ose për ta zemëruar dikën ose për t'ju pse i friksohesh dikujt, thot vetëm për kënaqësinë e Allahut dhe vetëm nga frika ndaj Allahut. Pra kawamin e bilqist, zbatues të drejtësis, shuhada e lillah, dëshmitar për hirtë Allahut, walau ala enfusikum, edhe nëse është ajo kunder veteve tuaj, kunder vetvetes tuaj, eu el walidejni wal akrabin, apo nëse është kunder prinderve, apo të afërmve, të më thanë, ai që dëshmon, është i obliguar që dëshmin ta plotsoj me drejtësi, me sinceritet, me vërtetësi, me amanet, me besnikëri, me precizitet, të më thënë të dëshmoj atë që është e vërtet e plot. Edhe në qofë se kjo dëshmi është kunder vetës vetë, apo kunder të afërmëve të vetë, kunder atyre që i do, kunder atyre që i respekton, edhe nëse është e drejta kunder tyre, besimtari e ka obligim të thotë. Pra Allahu i ka detyru robrit e ti që të dëshmojnë të vërtetën edhe kundër vetes vet, kundër prindërve të vet, kundër të afërmëve të vet, nëse është e vërteta kundër tyre. Dhe ky shembull gjendet shumë rrallë me keqardhje të madhe.
të më thënë drejtësia e plot, edhe nëse është kundër vetës, ose kundër të afërmëve, është shembull shumë i rrallë me keqardhje të madhe. Dhe thot ai që dëshmon kundër vetës është i rrallë, edhe madje edhe prej atyre që pretendojnë se janë selefi. Kur vinë fitnet dhe sprovat, atëherë e harron dëshmin për hirtë Allahut, me keqardhje të madhe. Të më thënë, themi, ai që pretendon se është selefi, kurse selefiu i sinqert, selefi i sinqert, e plotëson se hadetin dëshmin, të më thënë, për hirtë Allahut, dhe e thot të vërtetën, e ndihmon të vërtetën, dëshmon për të vërtetën, pa marë parasysh kundër kujt është. Edhe nëse është, nëse në atë moment del, se ai është që ka gabu, që i ka kundërshtu të vërtetën, apo del se ka kundërshtu hoxha i ti, ose i ndjekuri i ti, ose i respektuari që e respekton, e ka bërë gabimin, ose e ka kundërshtu të vërtetën, e dëshmon të vërtetën. Dhe nuk ban mjegullime dhe pështjellime dhe mashtrime, vetëm që ta nxjerrë veten në të vërtetë, do të thënë vetëm që të fitoj para njerëzve. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Do të thënë i friksohen njerëzve, edhe mundohen të justifikohen para njerëzve dhe nuk friksohen për Allahut. Kur ai është me ta, do të thënë wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl. Që Allahu është me ta, i dëgjon, i sheh, di gjendjen e tyre, kur fshehtas bëjnë komplote me fjalë që Allahu nuk është i kënaqur me ato fjalë. Dëmë thënë, kur mes njëni tjetrit i thonë fjalët me cilat Allahu nuk është i kënaqur, këtë shumë njerëz e harrojnë. Dhe themi, pretendues të selefijës, pra që pretendojnë se janë selefi, sepse selefiu i vërtet dhe i sinqert, është dëshmitar i sinqert dhe zbatues i drejtësisë së plot. Kurse selefiu fals, shfaqet në fitne, dhe prandaj fitne gjuhën arabe këtë kuptim e ka, do të thonë shoshitje ose si thuhet procesit që e bën kovaçi kur e pastron metalin. Do të thonë kjo është fitne, që pastrohet, kthjellet çdo papastërti edhe shfaqet. Edhe keni pasi më në fund dalin ato papastërtit përmi ujë, mbeten, do të thonë shfaqen gjitha ato që kanë qenë të përzime, ajo kur shkrihet ari, brenda ka edhe papastërti, edhe nuk mundesh me pa, se do të thonë si një copë të bukur të arit, mirë po kur e shkrin edhe i bën fitne, do të thonë, sprova, atëherë dalin në shesh edhe dalin në sipërfaqe papastërtit, dhe papastërtit largohen. Allahu ka thënë, fa emme zëbedu fa jedhebu gjufaen. Në më thënë, ajo që është zgjyrë, pa pas tërti, ajo shkon vetëm hidhet. Në më thënë, shkon pas një dobi. Wa emme ma jem fe on nase, fe jem kuthu fil ardhë. Kurse ajo që i ban dobi njerëse, ajo mbetet në tokë. Ajo nuk largohet. Prandaj, në më thënë, kjo urdhër për drejtësi, është mësim madhështor. Edhe është diçka që e dëgjojmë shumë shpesh, besoj se të gjithë e dini përmend këtë ajet, inna Allahe ya'muru bil adl, edhe nuk i kushtojmë rëndësi se çka do thot Allahu urdhron për drejtësi. Madje edhe prindi ndaj fëmijëve të vet, do të thonë ka obligim që të jetë i drejtë me drejtësi të plot, jo pse ka preferenca ndaj ndonjërit prej fëmijëve, ose ndoshta ndonjëri prej fëmijëve është më i dëgjueshëm, më i bindur, më respektues. Nuk lejohet padrejtësia në asnjë rast, sepse dëgjueshmëria ose respekti ndaj prindërve është obligim i fëmijëve. Dhe nuk i lejohet prindit që të bëjë dallim në shpenzime kështu me radh ndaj fëmijëve për shkak të kësaj. Ata e kryen obligimin e vet, kurse prindi e ka obligim që të jetë i drejtë dhe i barabartë ndaj fëmijëve të vet, ashtu si e ka urdhëruar Allahu. Ka një rast ku një prej sahabëve, Beshir ibn Nu'man, ose Beshir ibn Nu'man, e ka thirë pejgamberin sallallahu aleyhi wasallem që tjetë dëshmitar për pasurin që jale fëmiz vetë Nu'man ibn Beshir. Do më thënë, babaj Nu'manit, Beshiri,
thënë ka dash djalar këtij sahabiu radhiyallahu anhu Nu'man ibn Bashir, ka dash t'i lar një pasuri dhe ka dash ta marrë dëshmitar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për këtë ndarje. Dhe i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Bashir, alaka waladun siwa hadha? Ka thënë o Bashir, a ke fëmijë përveç këtij? Ka thënë po. I ka thënë, e kulluhum wahabta lahu mithla hadha? A se cilit prej tyre i dhe njësoj kështu? Ka thënë, la, nuk i kam dhënë gjithve njësoj. Do thëtë, Nu'manit ma shumë. I ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fela tushidni idhen. Atëherë mos më thirr mua për dëshmitar. Fa inni la ashhadu ala jawr. Ka thënë, sepse unë nuk du të jem dëshmitar për padrejtësi. Pra, edhe në këtë çështje, njeriu është i obliguar që të jetë shumë i kujdesshëm. Më thënë edhe në shpenzimet që u ajep fëmijëve të vetë, duhet të jetë me drejtësi të plot dhe barazi të plot. Dhe gjithashtu nëse njeriu ka më shumë gra, e ka obligim që të jetë i barabartë dhe i drejtë plotësisht ndaj grave të tij, edhe kështu më largë. Do të thënë me secilin e ka obligim që të jetë i drejtë plotësisht. Ka përmendur këtu Sheikh Rebia dhe drejtsin në lidhje me kisasin, që është kisas, dhe më thanë, vrasësi të vritet. Allahu ka thanë, kutibe alejkumul kisasu fil katla, dhe më thanë, e kini obligim kisasin në, për vrasje, dhe më thanë, kur vjen krimi i vrasjes, dhe kjo është prej krimeve më të fliqur dhe krimeve më të mëdha që banë tokë, Allahu ka obligu që ky krim të gjikohet me kisas. El hurru bil hurri, wal abdu bil abdi, wal untha bil untha. Të më thanë, i liri për të lirin, robi për robin, femra për femrën, pra vriten, nëse kanë vra. Sepse në gjahiljet, disa fise arabe të gjahiljetit, që kanë pretendu se janë të fuqishme dhe janë, të më thanë, me pozitë lartë, po gjithashtu edhe disa prej ehlul kitabit, jahudit që kanë qenë në Medine dhe në Khajber, kanë gjikuar në këtë mënyrë që nëse vrasësi ka qenë prej njerëzve, prej atyre me preardhje më të lartë, me pozitë më të lartë, do të thonë prej aristokracisë, më thonë ose prej si thonë qytetarëve të rendit të parë, do të thonë që se ka qenë me preardhje të respektuar, nuk e kanë zbatu kisasin. Kurse kisasi është obligim në Teurat. Do të thënë, Allahu i ka obligu në Teurat, Musajn a.s. dhe Benu Israel. Prandaj ka thënë Allahu, feljahkum ahlu të Teurati, bima enzel Allah. Do të thënë, ata pasuesit e Teuratit, ose i thartë e Teuratit, le të gjikojnë me atë që ka shpall Allahu, që ka zbrit Allahu. Kisasi, dhe më thënë, është i barabart për se cilin. Vrasë si vritet për atë që e ka vra. Dhe kjo është ligj që e ka zbrit Allahu edhe më herët dhe e ka përforcu Allahu në Kur'an. Mirë po ata kanë bërë që nëse vrasë si ka qenë prej nivellit më të lartë dhe i vrari prej nivellit më të lartë, nuk e kanë zbatu kisasin, po kanë thënë vetëm paguhet gjaku. Dhe pagimin e gjakut e kanë bërë me shpagim, dhe më thënë, me kështu kompenzim të dobët, me pasuri të pavlefshme. Kur ka qene kundrëta, nëse është vra dikush prej këtyre të nivellit më të lartë, nuk kanë pranu asgjë tjetër përveç se kisas, pa tjetër të vritet. Kurse në Kur'an, Allahu ka zbrit këto regula madhështore të përsosura, që pushtetari e ka obligim ta marrë vrasësin dhe ta vërtetoj a është fajtor ose jo. Nëse ai është me të vërtet vrasës dhe ka bërë vrasjen me qëllim, atëherë për dënimin e tij vendos familja e vrarit. Do të thonë dikujt që ja ka vrarë babën ose vllahun e kështu me radhë, ata vendosin. Mund vendosin që të vritet njësoj siç ka vrarë edhe ai. Ose mund t'ja falin. Prandaj thot Allahu, "Femen ufiya lahu min akhihi shay'un." Kujt i falet diçka prej vllajt vet, do të thonë se edhe atë që e ka vrarë ka qenë vllai i tij.
dhe familja e tij janë vëllezërit e tij në Islam. Nëse i falet diçka, dhe këta mund të falin, mund të falin që mos vritet dhe të paguaj gjakun. Kjo është një lloj falje. Ose mund t'ja falin krejtësisht që mos të paguaj as gjakun, edhe kjo është falja më e madhe. Prandaj ka thonë Femen ufje lehu min e khihi shejun, fe t'iba un bil ma'rufi, wa eda un i lehi bi ihsan. Dhe më thënë që fse i falet dikujt diçka nga ana e vllaut vet, atëherë duhet të ndjek atë falje me mirësi dhe të plotsoj, dhe më thënë të bëj kompenzimin në mënyrën më të mirë, dhe më thënë me pamirësi, të paguj gjakun me pasurit vlefshme. Nëse vllait i ja ka falë që mos vritet, atëherë duhet të paguj. Sepse duhet ta dim se kur vrit, do të thënë dikush vret dikant, aty ka dy hake, ose si thënë dy drejta që shkelen. E drejta e familjarëve të vrarit dhe e drejta e të vrarit, viktimës. Dhe drejta e familjarëve, do të thënë plotësohet në këtë mënyrë. Që ata të vendosin që të vritet, ose të paguaj gjakun, ose mund të edhe t'ja falin. Kurse e drejta e të vrarit, është diçka që mbetet për ahiret. Se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i vrari vjen ditën e gjykimit me vrasësin. E ka vrasësin për dore, ose Allahu alem për, të më thonë, çfarë mënyre, sjell, dhe thotë, o Zot, pyet e këtë pse më vrau. Dhe thotë, dhe kjo është pozitë madhështore dhe e randë, dhe më thonë që tregon se vrasja e ka është prej krimeve më të mëdha, një prej krimeve më të mëdha, dhe thotë, ose më e madhja që është ndaj njerëzve. Pas krimit që e bajnë njerëzit ndaj Allahut që është shirku, atëherë nuk ka krim që i bajt njerëzve më i madhë se vrasja. Dhe prandaj, dhe më thonë, për ndunja, për familjen e vrasit, ka regula, dhe aj hak duhet të ruhet. Këtë e ka rujt islami, e ka zbrit Allahu këtë ligjë, dhe më thonë, kjo është drejtësia. Pra që ti ruhet, haku i ati që është bërë pa drejtësi. Jo, si që bëjnë ata që vendosin ligje, nga vetja atyre, jo që i ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala, e shikojnë më shumë hakun e vrasit, sësa hakun e dvrarit ose hakun e familjes së viktimës. Edhe, kështu që shkatrohet shoqëria, do më thënë, vrasja bahet çështje e lehtë e kështu me radhë, kurse islami e ka vlerësu shumë fuqishëm këtë çështje, dhe me do e mos duhet të zbatohet drejtësia. Dhe drejtësia është që pushtetari është ai që e merë vrasësin dhe vendosë familja se qëfar dënimi do t'i jape pushtetari. Thot nuk lejohet marrja e zbatimit ligjit në dorë t'individve. Pra nuk lejohet njeriut të cilit ja ka vra dikush dhe një tafërm, më thonë nuk lejohet që ta vrase ata, ose ta detyrojë ta paguaj gjakun. Kjo është në kundërshtim me shëriatin, por ajo që e ka vendosë si ligjë, Allahu i lartësum është që pushteti dhe institucionet, du më thonë, e marrin kriminelin, e gjykojnë edhe vendosin nëse është fajtor ose jo, me gjykim të drejt, atëherë, kur të vendoset se është fajtor, atëherë vendosin familja për dënimin e ti. Kjo është drejtësia e plot dhe lusim Allahun që të na sjell në praktikën ton këtë drejtësi që ka zbrit ai subhanahu wa ta'ala. Dhe prandaj në fund këtyre ajeteve ku ka tregu Allahu për kisas, ka thonë dhe që është refuzim për Benu Israil, të cilët kanë dashur ta shtrembrojnë këtë ligj, dhe Allahu ka thonë wa katabna alaihim fiha, do të thonë ne ua kemi bërë obligim atyre në Teurat, më thonë, enë në nëfse bil nëfsi, wal ajna bil ajni, wal enfe bil enfi, wal udhune bil udhuni, wal sinne bil sinni, wal gjuruha kisas. Më thonë, kjo është ligji që e ka zbrit Allah s.w.t. në Teurat, që njeriu për njeri, dhe më thonë, vrasësi vritet, sy, një sy për sy, hunda për hund, veshi për vesh,
dhambi për dhamb, edhe të gjitha plagët bëhen kisas. Do të thënë njësoj si që ka lëndu dikant e njëjta i kthehet atij. Kjo është drejtësia që ka zbrit Allahu. Prandaj më në fund ka thënë: "Wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humudh dhalimun." Do të thënë kush nuk gjikon me atë që ka zbrit Allahu, ata janë të padrejtë. Pra çdo gjë përveç kësaj është padrejtësi. Dhe padrejtësia që i bëhet viktimës. Do të thënë kur ka ardhë Ebu Bekri radhiallahu anhu në pushtet, ka thonë, i fuqishmi në mesin tuaj, është i dobët të kun, deri sa ta marë hakun prej ti. Dhe i dobët në mesin tuaj, është i fuqishmi të kun, deri sa t'ja kthej hakun ati. Dhe të, aj që është viktim, duhet gjithë shoqëria të luftoj që t'i kthehet haku ati, që është viktim. Deri sa t'i nxirret kriminelit haku dhe t'i kthehet ati që ka qenë viktim. Dhe jo, dëbahen lloj-lloj pengesa edhe procedura e kështu, si e si vetëm të shpëtoj kriminelli. Kurse viktima, dëmë thënë, betet në padrejtësin që e ka përjetu. Prandaj duhet të jemi krenar me ligjin që ne ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala. Se kjo është ligji i sakt. Nuk ka tjetër ligj përveç këti. Dhe kjo është që sjell mirësi, drejtësi dhe mirëqenje në shoqëri. Kur kanë punu muslimant me këtë ligj, kanë qenë udhëhecit e botës edhe kanë qenë në nivel, do të thonë që u kanë pas xhelozi, u kanë pas zili të gjithë. Por kur muslimant janë larguar prej ligjit të Allahut, atëherë u ka ardhur ky postrim dhe ky nuk do të largohet derisa të kthehen në fesë Allahut. Do thotë pastaj thot Allahu wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Do thënë Allahu i ndalon turpet, punë të këqija dhe armiqësinë ose skeljen e kufive. Pra Allahu i ndalon turpet, çdo gjë që është prej moraleve të ulta, edhe që është prej moraleve të turpshme ose prej veprave të turpshme, është haram në Islam. Si ka thënë Allahu, kul innema harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Do të thon thuaj, Allahu i ka ndaluar, i ka bërë haram punët e turpshme, edhe ato që janë të dukshme dhe ato që janë të fshehta, wal ithma wal baghy bighayri al-haq, dhe mëkatet. Kurse në këtë ajetin që po e lexojmë thot anil fahsha'i wal munkar. Munkar është çdo gjë që kundërshton urdhën e Allahut. Do të thon çdo gjuna, çdo skelje e urdhrave të Allahut ose skelje ndalesave është munkar. Do të thon punë e keqe. Edhe këtu në këtë ajetin e surës Araf thot wal ithm. Edhe ithm është mëkat, do të thon çdo gjë që është në kundërshtim me urdhrat dhe ndalesat e Allahut. Wal baghya bighayri al-haq. Dhe sulmin ose tejkalimin e kufive, do të thon padrejtsin ndaj dikujt pa të drejtë. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, dhe ka ndaluar Allahu që t'i bëni shirk atij, t'i asocironi në adhurim dikant për cilin Allah nuk ka zbrit argument, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, dhe e ka ndaluar gjithashtu të thoni për Allahun diçka që nuk dini. Do thotë kjo është, këto janë ligje madhështore me të cilat Allahu e ka vecu këtë ummet, prandaj duhet ta falenderojmë Allahun për këto mirësi dhe të jemi të lumtur që Allahu na ka vlerësu me këtë ligj dhe me këtë udhëzim. Kurse shoqëritë në të cilat udhëheqin turpet dhe moralet e ulta, të më thënë janë në nivel më të ulët se kafshët. Si ka thënë Allahu, inhum illa se kel enami, bel hum e dal. Të më thënë ata janë si kafshët, ma dje dhe më të devijuar. Të më thënë shohim disa veprime që i shfaqin ose që nuk i shfaqin drejt për drejt, do të thënë janë që as kafshët nuk i bojnë. Do të thënë veprime për cilave edhe kafshët ruhen. Madje kanë përmendur edhe për majmunat se kanë moral dhe kanë rregull në shoqërinë e tyre. Edhe siç ka transmetuar Amr ibn Meymun radiallahu anhu, dhe të cënkone gjahiljetit,
kam pa një majmune femër, dhe më thënë që ka bazina. Në regullat e majmunave ka, dhe më thënë, martesë dhe ka dijet kush është bashkëshorti, dhe ajo ka bazina me një tjetër. Dhe janë mbledhur majmunat e grupit saj, e kanë gurzu, derisa e kanë vra. Edhe thotë Amr ibn Majmun, edhe unë kam gurzu bashkë me ata. Dhe më thënë, kam marrë pjesë. Dhe thotë edhe majmunat e kanë këtë moral. Kurse tash të njerëzit të disa shoqëri, dhe më thënë, ky moral është bërë prej punëve më të shëmtuara. Kurse amoraliteti edhe prishja dhe turpi janë bërë prej levdatave dhe përparimit dhe emancipimit e kështu me radhë. Dhe të dhe edhe majmunat e qërtojnë këtë lojtë të sjelljes edhe të humbjes moralit. Ka përmendur Ibnul Qayyim gjithashtu edhe një shembull të mahnitshëm për milingonat, që kanë, të më thonë është gjatë, por ndoshta dhe njërë tjetër e përmendim, që e kanë vërtetu milingonat se njëra prej tyre gjenjen, edhe janë bledhë dhe kanë vra, ma në fund. Të më thonë, këto morale edhe të kafshët egzistojnë, mirë po, të njerëzit e festojnë ditën e gjenjeshtrës. Të më thonë se edhe gjenjeshtra është diçka që duhet festohet. Atëherë nuk është çudi edhe këto tjerat, por ka disa prej kafshëve, siç është deri, që nuk ka normat moralit. Do të thonë deri është ka humbje të plot xhelozisë për bashkëshorte ose për nën ose për motër ose për, do të thonë te ato është çdo gjë e hapur. Edhe prandaj ata që ushqehen me mishin e derrave, s'ka dyshim se ndikohen prej moraleve të tyre. Edhe janë bërë, do të thonë, këtë nivel të ultë me këto morale të ulta, do të thonë, duke ngrënë ato kafsh, i kanë përngja atyre në moral. Prandaj nuk ka dënim për amoralitetin, nuk ka gurzim, nuk ka kisas për vrasje, nuk ka asnjë çështje që e dënon të keqen. Do të thonë, e keqja është e mbrojtur, kurse e mira është e luftuar. Pikërisht ka thënë Allahu ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Do të thonë ata ndalojnë prej të mirave dhe urdhrojnë për të këqija. Edhe e përhapin këta në për libra të fëmijëve, në për emisione që janë për fëmijë, filma vizatimore kështu me radh, e promovojnë dhe rrisin çështjen e imoralitetit. Edhe sigur ajo është mirësia, do të thonë largimi prej normave të moralit është mirësi. Kurse kufizimin me normat moralit e paraqesin si punë, dhe më thanë, të robrisë dhe të keqesë dhe ersirës, dhe më thanë, pikrisht urdhrojnë për të këqia dhe ndalojnë prej të mirave. Prandaj, duhet të kemi parasysh stolisjen me moralet larta, sepse ky islam, Allahun, librin e tij dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ne ka sjell moralet më të larta. Dhe në radh të parë morali dhe sjellja ndaj Allahut subhanahu wa taala, duke veçuar atë me adhurim dhe duke mos i shoqëruar atij në adhurim asgjë, morali ndaj pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, duke e dashur atë, duke ndjekur rrugën e tij, duke sakrifikuar për rrugën e tij, pastaj morali ndaj vetes, duke ruajt veten prej gjunaheve, mëkateve, prej atyre që ta rëndojnë kurizin për ditën e gjykimit, dhe duke qenë me moral të mirë ndaj gjithë njerëzve tjerë, duke fillu nga familja, fëmijët, prindrit, bashkëshortët dhe bashkëshortet, e kështu me radh, fëqinjët dhe të afërmit, vëllezrit në islam, po edhe tjertë prej mosbesimtarve, të më thënë me moral të saktë, me drejtësi, me mençuri dhe urtësi ndaj secilit, në thirrje dashamirësi, do të thonë duke i thirrur për në fenë e drejtë. Kjo është ajo që na ka mësuar feja jonë. Prandaj kjo është, si ka thënë Allahu subhanahu wa taala, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Pra ju jeni umeti më i mirë që është nxjerr për njerëzit. Dhe ku është mirësia e këtij umeti? Me çka ky umet është më i miri nga mesi njerëzve?
تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. مثلا سيو أردراني برتميرا ذندالوني برتكشيave وتؤمنون بالله ذبسوني ن اللهون. Kjo është mirësia e këtij umeti, urdhrimi për të mira, ndalimi i të këqijave. Dhe zbutja e të mirës dhe të keqes, edhe përzierja të mirës dhe të keqes, nuk është prej këtij umeti. Është e ardhur që e sjellin disa kokat bidatit, sikur duhet kemi mirë kuptim, pranim, harmoni me të keqen. Do të thonë, si ka mundësi të bëhet harmoni me zjarrit dhe barutit? Më thënë, nuk ka harmoni, aty digjen. Më thënë, duhet të largohet zjarri prej barutit. Ose, kur ke nevoj për zjarin, më thënë, duhet të largosh ujin prej zjarit. Nuk mund të ketë harmoni me zjarit edhe ujit. Pra e mira dhe e keqja nuk mund të jenë në harmoni. Duhet, e keqja të luftohet, e mira të ndihmohet. Kjo është, prandaj me këtë është dalu ky umet, dhe është më i miri për njerëzimin. Khajra umetin u hrigjët linnas. Më thënë, jeni umeti më i mirë që është nxjerr për njerëzit, që t'ju bëj dobi njerëzve, duke urdhëruar për të mira dhe duke ndaluar prej të këqijave. Dhe me të vërtet, ku ka mosbesimtar që janë të përzier me musliman ku jetojnë, në thot morali tyre, dalon krejtësisht edhe shumë është më i lartë se vlezrit e tyre që jetojnë vendet, dhe më thonë vetëm me mosbesimtar, ku nuk janë përzier me musliman. Thot edhe tjerë qofshin jahudi, ose krishter, ose budista, ose kushdo qoftë, kur jetojnë me muslimant, fitojnë diçka për muslimanët. Paktën, diçka në sjellje dhe në moral. Dhe dallojnë prej vlezërve të tyre të njajtë, që janë vendet ku janë pastër me mosbesimtar. Dhe kjo është ajo që e ka përhap islamin. Për këtë shkak kanë hi njerëzit, do më thonë popuj të mdhenjë, kanë hi në islam, me dëshirë dhe dashuri për sa më shpejt, si që përmendëm rastin ku i ka thënë, bëhuni ju koka të mirësisë, mos pritni të bëheni bishta. Dhe e kanë pa njerëz të mençur që me këtë islam fitojnë, prandaj me të madhe kanë hi grupe të mëdha, do të thotë. Dhe ky islam do të vazhdoj pa dyshim deri në ditën e gjykimit, si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, la tazalu ta'ifatu min ummati, pra një grup prej umetit tim do të vazhdojnë të shfaqur me të vërtetën, që e ndihmojnë të vërtetën, dhe atyre nuk i bëjnë dëm ata që i tradhtojnë ose i zgjënjejnë, dhe as ata të cilët i kundërshtojnë, do të vazhdojnë deri në ditën e gjykimit në këtë gjendje. Pra, dhe gjithashtu el baghi, Allahu ka ndalu baghin, që do më thonë armiqësi ose shkelje drejtave të dikujt tjetër, dhe më thonë sulmi në pasurit e muslimanve, ose njetët e tyre, ose nderin e tyre. Dhe më thonë, gjitha këto janë prej lojve të bëhjit. Shkelja nderit dikujt, shkelja e shëndetit, ose jetës dikujt, shkelja e pasuris dikujt, janë prej lojve të bëhjit që i ka ndalu Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe më thonë, këta jetë përfshirës me këto kuptime madhështore, Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Pra Allahu urdhron për drejtësi, bamirësi dhe dhënie ose shpenzim për të afërmit, wa yanha kurse ndalon anil fahsha'i wal munkari wal baghi, do të thonë prej turpeve, imoralitetit, prej punëve të këqija, mëkateve dhe prej baghit, që është armiqësia ose shkelja e të tjerëve. Ja idhukum leallekum të dhekkerun, pra Allahu ju këshilon që ju të përfitoni dhe të kujtoni veten. E lusim Allahun e gjithfuqishëm me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, pasi ai është Allahu përveç të cilit nuk ka të adhuruar me të drejt, që na ndihmoj të përmendim atë, ta falenderojmë dhe në mënyrën më të bukur ta adhurojmë. O Allah, na udhëzon në udhën e drejtë, në udhën atyre që i begatove më të mira, e jo në të atyre që kundër vete shkaktuan zemrimin, e asë në të atyre që janë të devijuar. O Allah, na e bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturinë, na e përmirëso gjendjen tonë tërësi dhe mos na lërë të mbështetur në vetët tona asnjë çast.
O Zotë ju në i falë gjunahet neve, prindrëve tanë dhe të gjithë muslimanëve dhe muslimaneve, besimtarve dhe besimtareve, të gjallëve dhe të vdekurve. O Allah, ne të kërkojmë qëndrueshmëri në fe dhe vendosmëri në udhëzim, të kërkojmë shkaqet e faljes tënde dhe sjellësit e mëshirës tënde, të kërkojmë të falenderojmë dhunditë e tua dhe të të adhurojmë në mënyrën më të mirë, të kërkojmë zemër të shëndosh dhe gjuhë sinqertë, të kërkojmë të mirat që ti i di, strehojmë të ti nga keqja që ti e di, dhe kërkojmë falje për ato që ti i di, ti e gjithdishëm për fshehtësitë. O Allah, ne të kërkojmë udhëzim, devotshmëri, ndershmëri dhe dinjitet. O Allah, na udhëzo për moralin më të bukur, se nuk na udhëzon për moralin më të bukur askush posteje, dhe na i largo sjelljet e këqija, se nuk na i largon ato askush posteje. Na dhuro në shpirtrat tanë devotshmëri dhe na i pastro ato, sepse vetëm ti i pastron ato me të mirë, ti e krijuesi dhe sunduesi ynë. Ne ta kërkojmë xhenetin dhe çdo fjalë dhe vepër që afron në të, dhe të kërkojmë mbrojtjet e ti nga xhehenemi dhe nga çdo fjalë dhe vepër që afron ka haji. Ti kërkojmë të mirat që ti ka kërkuar robi dhe i dërguar i ty, i ytë, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, dhe të kërkojmë mbrojtje nga të këqijat nga të cilat ka kërkuar mbrojtje robi dhe i dërguar i ytë, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. O Allah, na dhuro frikë ndaj teje që na pengon prej mëkateve dhe gjunaheve, na dhuro bindje ndaj teje që na çon në xhenetin tënd, na dhuro besim të paluhatshëm që na i lehtëson sprovat e dunjas, na kënaq me dëgjimin, shikimin dhe fuqin ton, sa të jemi gjallë, dhe lëre atë në trashëgim edhe pas nesh, hakmeru për ne kundër atij që na bën padrejtësi dhe na ndihmo kundër atij që na sulmon, mos na ços provën në fen ton, mos na e bëj dunjan brengën ton më të madhe dhe gjithë diturinë ton, dhe mos na çon mbi kokë dikë që nuk na mëshiron. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.